Njëri. Njëri, në këtë jetë nuk të duhet një ushtrim me miq. As të vdata për të quajtur ti je më i mirë. As shkollat që ke frekuentuar dikur në rini. Edhe kullat e larta me arë, e as pak një çiflik. Miqë mbaj dy që të përgjigjen kur ti lëngon, të gjejnë plagën ku të dhëmbe lehtë të ta mjekojnë. Dhe nëse të mungon logjika e paraja për të sa kohë, ata të bëhen qafë dhe kra, këmbë dhe kokë. Luftatat mos i reklamosi medalje në trupë. Se është punë për hipokrit e zorë të pangopur, mbaj kritikat në çdo hap e thellë në mendje se për të tjerat o njeri ka si kusht të mburret. Shkollën mos e parakalo se bankat s'të japin bukë. Është jeta dhe vdekja që nga vit në shekull të heq. Për teorin, po nuk dia ditë diferencën oqean nga lum, të qesh armiku dhe i papjesi për fatin e keq. Sa për kullat me maji që mbrin gjë në qiell, pasuria që nga lashtësia si era, si shiu shkon e vjen. Mbaj shpirt e zemër ngroft, që për dimër të kesh ditë me diell. Se nga udhe e Zotit o njeri, jo kur dhe asnjëherë sumbet. Fragment e sill në lirik.